Sa do më thonë është 18 marsi 2023. Edhe për momentin jam Belgjik. Ku marrët e vllave edhe e na tu kalu shumë mirë. Dhe i tash i këm bon një javë. Dita e 8 është tash. Ku marrë me nejtë ka gja shumë. I këpa ta kalzu edhe bimit. Bimit është vllave jem. Tash pa që këpa në gotit dhe se më ka me nejtë shumë. Dhe më në kam plan me nejtë a fërsisht 3 muj. Ditët e para e na konë në Bruxell. Tane, masasoj na, më ka pëlqy shumë, ndërtimet ishin të vjetra më përgjithësi, dhe më thonë, ndërtimet ishin pej 1800-ës, shto diçka. Se ku menu që Belgjika ka më pëlqy qka të shumë. E ku menu që ka më pëlqy, pa jo bashkë shto. Tane, 5 ditëve tjera, kom punu me Bimin, po më ne i kom një mu, kështo, në ata e sa disha, se pun që i ban kjo, une nuk është që i kom bo ma herët. Me i majt men udhë, po e dyta edhe kish shumë kere. Dhe më thonë, gjdo shpi, i kish ka 2-3 kere. Edhe trafik kish gjithmonë full, do të thonë në autostradë, tan kohën për shembull në hyrje ose në dalje të autostradave, veç me të parën me dytën, se çështo. Unë kam mësuar gjermanishtën edhe anglishtën, do të thonë i di shumë mirë, po kur erdha këtu, këta po folshin krejt frangjisht edhe flamonçe ose ja kam nisë me mësuar da fjalë, merci, ça va, de rien, je parle pas français. Nuk di me fol frangjisht. Këta e kom bo për rast nevoje që po më fol dikush me njëherë, mi aprit, mi thonë që je parle pas français. Qështë të fjallë shkurta, po e tani ka njerë dhe përpunojnë edhe me një Ukrajnas, që ishë një djali ri 21 vjetë. Edhe me ata tani pimsojnë atë fjallë të Ukrajnës, ku po jenë ato najtë. Duzhe harnje, shumë bukur, duzhe dobre, shumë mirë. Kom vendosë mi aprej bimit pak flukë. Po, të se ju kanë rritë pak se shumë, e s'ki shumë ku me shku me i prej. Mi prej. Kamerën e banëm gati ketë, bosit ka mu më kalzu që thashtë veç qysh du të mi prej. Kjo gjendje e flukve ka ardhë për shkak të inflacionit. Dhe më thonë inflacioni është rritë. Inflacioni dhe flok një ka rritë. Shkurt është ka për inflacioni, shkurt. Shkurt, dhe më thonë shumë. Qysh du më të rritë? Shko vlasë është qëto, janë isë non stop deri nalë qëto, hajde. Qysh deri nalë? Dhe qëto, hajde. Kështu më zme e ke qa? Heq më se e ke. Veç njerë me një mëja që në. S'pa se vëllë dhe i. O, no, shkëm. A thash që s'ban të shka mje, se u këqit ke maherë. A s'ki tjetër maqina? Ja, ba, ja tjetër a s'ban ke, a ja sul që i keq. Ja, be maqina s'do të me po. Që familje e dashur, janë ismi prej flok pa bateri, ishka jeta pa bateri, telefonin pa bateri, maqinat e devoltit pa bateri, e shti ishmi tak, me një, tak unalë. Ja, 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 tak unalë. Se ka arru mi mush. Kem e blejtëm një tre, edhe kish emrin Babyliss, edhe morëm me kobol, se aje ti të rëndë, shkaj bateri janë qësh. Mas pari pjanisi me gjashq. Gjemës kam ja morë zanotin, kam u mësu këto, sot jam, edhe tani shkaj të gjema, aplikim online. Gjema, serios, ta lipë si vijen, në patë. Shko, si kom prej flok, që shtë në këmish, apë më do këtë vjetë janë. Rast i rol, me i bo flok, po njëri ku s'ka vak, njëri punës, dyherë në konë të njoni, shka pi heke, s'ka që lo qelë, tash do të mja bo dy qysh. A më flok që shto, veç avdyllit ja kom hek, shok i ta më ngusht, ku e në konë Gjermani bashkë. Në Gjumuni. Dhe më në për e të fundit që kom hek flokën e, para 3 vjetë. Ku janë konë të shku në luft, të ka fjallin për McDonald'sën, si në luft. U konë një eksperiencë shumë e mirë e McDonald'sën. Shumë ka e kjo. Po një kësisht edhe shumë e ronë. Mm-hmm. Kena pas mësu shumë e avdujlin, kështu si persona jena pas pi e këgja. Po, fatër kë ka pas shku një liber për jetën e ve? E, jo kisha u sugjeru edhe juve që jeni studenta, me shku në i herë, që shtu me punu work and travel si student, se mësën i shumë sene. Oshë shumë një përëvoj e mirë, edhe ndryshe pej shka e nga mësu në Kosovë me posë. Ndryshe se kur në rënë vend, në më thonë nuk je konform, është dhe se në ere edhe truni mushot me informata, mëse në i fjallë të rej, në i gjuhë tjetër, shë dikan tjetër, ishe mendimet ndryshe. Edhe gjuhë në miro pak me ditë, zvynë shumë për McDonald's, po... Pajtë ka zëna pak që ka bugjeti se si një shqiptar e tjilë. Po, sa, shumëllë sa e këni pasurën e që që pak gujqin e... Kina pas... Ajo më në ishin shumë. Na nere e 25 cent ora u konë. Në orë 25? Për neve se nësë kina punu kërra, për de. O lëgaret kësë kur fillestar. Mu i dalë këtë ikon 1560 era neto. Bruto janë pak ma shumë, po ato paguishin këta që janë për shtojerin. Shtojerin janë toksa. 3 muj, pa qëta, unë i kom pasdo 2400 era. Esenca u konë se me avdyllin, e pa të mbo laf, apo shkojnë anajkon shëtitme, e sërujnë apore,
se dyat nuk shkojnë, edhe mu shëtit, edhe me rujt pare së mënësh. Pash ose rujt pare, ose shëtit. E, na e pa të vendos me mledh, që unë e kom pas me pagu kamerën, edhe Avdyli ka pas me investu dhe në shpit vetë nuk e di që ka pas. Me shku për shumë në pare, ose këse, e kena pas leon, se rujt pare. Hajtë penzojmë që morën shumë oti se kështë ble kamerën, po çato pore dikush tjetër që ka nevojë për studime për shembull. Çato pore kish fitu me financu studimet e veta për një vit. A ja kish vlet? Po, edhe ajo kon. Po neve që s'na ka vëtu kon se na kena shku vën. Me sa di un jam kon vit 2 ose vit 3, 2019, vit 3 jam kon. Edhe moi pa ta paguën e studimet, po për dikant që shkën, mundet me shku për shembull vitin e parë si te kryn, me shku, veç dinë që momentit që shkën në Gjermani, një afat e hopni, se ju bjen me shku në kohë vere, zakonisht, që atëherë ju vynë aty në punëtor, po, ne keni një eksperiencë të e për të mirë, që javlen shumë, shumë javlen me shku. Shkon shumë mirë me shku me dikan që e njeni, dhe më thonë me një shok, se edhe atje mundi me fitu shok, po, me rëndësi është që kur të ki tonin, është ma nëryshe. Pra, së termine, jam i lirë për njave dhe në 4. Kënë njërës pacienti, shkemi këshu e flok, ta i ka mirë. E gjitha? Dësh këka. Dësh e tresh njësë kafka. Afroje pak nga të kamerës, kalzaja pak që shti kom hek, letë ma atë kujtë e me rapor. Këthej, kryta lo, këthej, kryta lo. Qërë? Pa, si jam nërma. A me bërën? Sëllë, pra, për me kam. Sëllë, afro kamerës, qashtë Qërë, wow, sa, fart, kërë kryqëni? Klë! Pa! Gjim, që jetë e poqët video, kalëzëm komend për një që dinë dhe që farë note ja jepë. Ubo. Edhe, una ju përshëndesëm, shijëm video në arshme kësmet, e kalëvë që interesantë edhe jo, pisë. Qërë, falimin gërë. E, shë, edhe parë. Kam që e përgjenë. Qëtu e kene njëri pa gojle, që qërë qëtu në në lëngonë. Kështu më nuk mundi më pa koreq. Kënjës tash këtu jena mas 2 jove, dhe më thonë është i 25 mars, edhe vendosëm me dalë pak në Bruxelles, edhe njëherë, është dite e shtun, kena ka pak shi, po pese që regulohet se këtu më të shumë shpesh për ndryshekje. Kështu 5 minuta, 10 minuta, her dil, her shi, dhe më thonë nuk ka më konë kërë farë problemi. A dora, dora, shtu? Ta është bimja vëgallëtë një rast me që të punën e radora, se e ka pas ndodhë më herë. A, po, jam konë të shku në punë edhe o konë në qatë qytet regulisht të shku në punë për një mujtë ditë. Edhe unë nuk e kundit që është një shkollë, i shko një shkollë shumë e vogël, edhe i shko një radora aty, e ku ka shkolla është jashtë dhe kënist, se herë është 3-10. Edhe unë e gjdo më në gjesë, a ne e tek ne e të mëse po shë janë 3-10, se herë të vëzit 5-10, se të minut që është 5-10. Dhe më thonë, për 16 ditë të rem, i ku morë 32 denime. Era kërë 2 denime? 2 denime në ditë. Njanë më nxës të shku, një të orë. Një të shku, një të orë, edhe nuk më ka norë me njerë. Ka norë mas një muje, kur ja ka një storë, për shdo ditë në vishin ka 2 në ditë. Si para buge, mas buge. Kërë dhe më thonë, e ka shtru kitë magistralet e Brukselit, Kjo i ko vitin 2021 në Mars. Në këtë botën janë magartë të hend ose të zi të bardhë, veç këtu kesh magartë për të kaldë. Kjerën e parkum tash veç, këtu është një metodë tjetër për me bo pagesën. Ja shkru numrat, njërët, valide. Edhe i kaldën se sa kime nejtë pra fërsesht, tash sa mund është me lëgarit të i basë. Eshtë i kartën të klikë që të poshtë, Sa? 3 orë që të Ok orë. 4 erë për 1 orë e 50 minuta. Edhe, vlog në shi s'kini ly pas njerë, po që sa do një jau jep. Dhe me thonë, do këtë mësosh të edhe për mu herë apor që i baj vlog në se ma herët ku ka pas shi zakonisht, nuk e nga dolja. Edhe av. E, kjo puna shivit ke që kem menime a me dolja, jo? Dikur thash, po ajde me dalë me se s'na shkrinjë, përre ta më lena bëlla mu, nuk me shkrinjë. Edhe thash, po ejcem për para, unë e pju pri këtu, në pju kalzaj këtë që të sënë qka ko këtu pari, si këtu janë tri, alo sa ka nërë këtu, në Belgjikë dhe më thonë. Qëtu ish një qenë, si skulptura shka i thujtë, edhe qëtu e kish komën për peta, për shani? Pse i shë njerës, tu, shtri, mastina, e tu i hinë në fungëni, veç këtu i kumë po. Pa skulpturë, bëndonë në një kojshë. Shtu jena shumë ofër sheshit,
Dhe më thonë i kena së ndërtesa që shdo. Edhe ai pëlqimi që ku më thonë në video në kalume, vazhdo në halo, që Bruxelli edhe përgjësi Belgjika është në pëlqyshëm. Në tren dhe që ta shkom hyp, veç ka met edhe me hyp në tren, s'ku mi valo asnje, edhe këtu në autobus. Po autobusin pedi që kom në konë si njët, a më tromin, po thënë që është mirë edhe o interesant, që që ditë vetar është me besoj që edhe aty do t'hypim. Edhe metrën e pas në arru, që edhe aja besoj që kom në konë shumë interesant, se gjithë mund hera por për zësen. E qëtu ishë një shqitore e shqiptarve, që e kishë fritur në duke të emrin, edhe bojnë veç pom frita. Qëtu njerës për prishyren dhe në fund udhës? Qëtu e kena pjesën para se me hitë komplet aje ndërtesat e mdoja që janë ta shina dhe aty. By the way, sot jena të agjeru, është dita e dytë agjerimit me bimin, edhe po shpresoj që kom nashku mirë këtë mujin. Kena dalë me agjerim, nashta, ta këtë kom na e mbëlsirë, më kisha hungër, është e vërtet, se kishë shumë sanët mira, po këtë mujin gjithë që du të me agjeru, se që është të bënina ma mirë. So, që kjo është pjesa kryesore ku vinë shumica e turistëve në Belgjikë, dhe me thonë, ishin ndërtesat shumë vjetra, edhe gigantus, nice. Qështo? Qyre, edhe pësu të rafshik qyre sa shumë njerës paska. Vetë me qatë ratorë me vizitëse, ka vë nekoj që ka vështë 2-3 ditë, jenë s'ka qare pa dollë. Nice, ha? A pëshën e qatë derën qatë të poshtë, me drejtimin e ndërtesës. Që shumë ka thonë një one, taj që ka bo qëtak, kish pas bo e vrosi, se si kish pas dollë shumë drejt që që ka menu. Mu që dita? Se shkumë pështë! Do një poecën në rrugët e Bruxellit në përshi. Që ke qëtu? Po thonë që është galeria ma e njoftë në Belgjikë. Dhe me thonë, i kena qëtu Rolexin. Qa kena tjetër sen? Dhe me thonë, i kena brendet matë një orat orav, qukolotav, edhe shumë gjërat të tjera që nuk pidi, a vete qysh, a mu ish për galzej, a vete qysh. Këto veç kual për shë, po atë kujt janë, tek janë, ty Benedica. Qëtu i kena Rolexin, ku që kjo orë po kushtan 30.500, që kjo nuk pas ka qmim, edhe njona për shtu në kushtan shumë, po ja pas kanë hek qmimët. Veç e kumë po dikon 100 e dishka mi u konë, Rolex. A që, 138.700, oke, okay, që aty nalti pas mi edhe kafe me pi, që e sa interesant që ta se pas na po ma herët. A që tu pepaj një video, kinë se po ecja, vëre qysh, si kitë vlogerat, dhe me thonë do këna që unë e përshkojna për qytetit të bukura dhe po vizitoj, po një kësish në mëjë edhe me u këthy, a vëre qysh. A që kur të këthejna, që për shumë olë kinies, këm ka dalë bashkë para kamerë, edhe nuk u të po që unë jam të gjiru. Edhe ta që më lëvi, edhe e marë kamerë. Që për shemëll, edhe qëtu, mu i mu bo kishë jam të hecë për masë, a vëdhe qysh, se gjitha shumë një kanë të mirë. Që aty në fund për po keni varë ore, bimin e këmë bo spektator për i largit, të me thonë, halo jena në Bruxelles, halo jena të usilë rrëth Shqiturov, edhe pas kishë ka tushka me vizitu. Që kofja qëtu është ma e veçanta dhe ma e mshefta në pjesën e Bruxellit, që vetëm e ndasë të dinë, e shumicin e rastë të vikilë dhe turista që pysin për qëtë kofe se dojnë me ditë se ku është. Cile kofe? Teatri kryesor është, po tash është shëndruar në kafe, kështu që përdoret në dyja. Po është një mbrej të teatrave më të vjetër në Belgjikë. Hajde be këshyrën. Qyre, qyre, birra, pa. Haram! Ne s'pojnë që dojnë përshka se paska njëz të hunger books. Këka shumë nice. La kërën e dhe bojës. Kjo është kjo veni ku vina merin, hajna gjithmonë. Që thujnë e lë pasin ka be? Se di shë. Ja u bëjgët. Kjo është vina hajna ka një krep në i vafëll, që shto kërdojnë më shëtit pak me. E dhe unë e këmonë në një. Pa punojmë shumë, këto që. Pa dhe unë e këmonë në një. Kënë jako këtë shpesh se edhe janë lire e mirë që thujnë. Pa e ka dhe për ti ka lëzë që edhe që tri jetë. Këtëm ka për zemra për amëllëzimit. O, po amëllishko. Po ti më sa shumë Nutella i gjesim, po gjysën e Nutella zja gjatë këtë valdës. Që e për ti ka lëzë që i torën pak se vesh, vesh në thautën atë folë. Kena lej, kena prej qajit, kafës, cappuccino, kafe latte,
tani masane shkojna me mojito, kështu që kësaj here, që kena projelin me bëni pushim 5 minut, me pini qokolat, edhe po vazhdojna me tutje së dikun. E kom bobimin si të seren, do më thonë po më kalzën gjithë sen që shka dhe kjo për Belgjikë. Dhe shpitoj heqë, mana kje me kalzu sen e shto shka ndonë. Që vlashkë, këtu është Kabuki, është restorant japonez, edhe që ty më në ushqimet. Sa ushqime? Hecin, loj, shka mas sushit, përëzim, edhe... E që këtë rejnë e shkë është? Që këtë rejnë është ushqimi vjen veç hec. Si lënda? Ti e merë cëllë ndush të na. E që kapë edhe haqë cëllë ndush. E pagun për pjesë, duke dhe është 5 dhe 7 euro për cukë. Mërë në menu në maletë vëllo se që lënaj sen që se në hojnë, akse që shkojnë me se në shkaj hojnë. Së be. Që dhe ljo pa mu. Që do ishë metra? Edhe një dit një qenë, lu i ke veç të. E kom qitë bile edhe një story, e mu kesh këse kom po qenë që lunin me veti bashka mu, se pa lunë qenë e vetë. Që aty më ke thonë një ditë që është Irish Pub, po, ku fonsat këshyrin futbol mas shumë t'ja? Po, që që aje që aty? Ku kanë loj Irlanda o kallët ketë kallët. Kallët ketë? Kallët dhe kallët sot në sfera shumë. Ishe të pi birra... A mu i me këshyrin e ditë? Me litra. Liverpoolin, a mu i me këshyrin? E Liverpoolin gjunjak në ta. Pse? Se këshyrë kësh Liverpoolin. Pa da si vjetë asë nësë janë të këshyrë qashë. Av, këshyrë i barga, këshyrë. Ku shkojnë këta? Na për Belgjik edhe në Leon. Këtë na për uja? Këtë njerës që ke shëtitje për sëtë në Bruxelles. E ku morë laptopin për me editu, po e po është që me laptop shumë shtirë është me editu edhe mu desh me blin një shtëpiz të rej. Se monitor një kështë pas këto, ma usin dhe cikria i kështë pas. E tash, të më thonë për mu kompletu komplet, e mora edhe një kobol të Ethernetit, mousepad, edhe e mora një tastier. A dhe me thonë, tash kina me editu me një kompjuter që është i5 gjenerata 7, me 16 giga RAM, pa kartel grafike. Ta këshyrëm se që po funksionena për video. Okej, shimi pro në video në arshme. Peace out.